pyqen me emrin Roki u bë viral. Ai u rrit me këtë lop, por për shkak të problemeve financiare pronarit ju desh ta shiste lopën. Roki u mërzit shumë. Ai donte sërish shoqen e tij. Ai nuk mundi më, kështu që një ditë nisur nga malli, shkoi për të gjetur shoqen e tij, duke i dëgjuar zhurmën që bënte. Ishte një bashkim mallëngjyes. Por pronari duhet t'i ndante ata sërish. Kur ai pa trishtimin e Roki që madje as nuk hante, pronari kuptoi se sa miq ishin në të vërtetë. Për hir të Rokit, lopën e sollën mbrapsht. Sa prek se ju duk kjo histori me qenin Roki?